Sopranoja me fan botërore Inva Mula ngjitet në skenën e teatrit kombëtar të operas dhe baletit, jo vetëm për të performuar, por këtë radhë si regjizore e operas së njohur Pagliacci nga Ruggero Leoncavallo. Nën dirigjimin e Michelangelo Mazza, opera e njohur do vinë në datën 31 maj, 1 dhe 2 qershor në orën 20. Sopranoja Mula ndan për mikrofonin e Rezi Dielli emocionet dhe punën intensive gjatë provave. Sonja Mula, përshëndetje. Ju pam në fakt në prova. Ju vini edhe si regjizor për edhe si protagoniste në këtë opera, po ishit mjaft dinamike, mjaft e përqendruar në shumë detaje. Si vini në këtë pjesë, si po e ndjeni veten? Po është një punë e cila nuk ka përfunduar ende. Dinamizmi dhe duhet jetë në maksimum, parë si unë duhet jem në skenë, po duhet jem dhe në salë dhe të shikoj dhe të kontrolloj çdo element. Është një spektakël i cili ka lindur dhe po zhvillohet nga dita në ditë, nuk është një spektakël që ne e kemi parë, ose unë personalisht e kam parë. Prandaj duhet të kuroj çdo detaj dhe të jem edhe interpretuese, po të kem edhe një sy në sallë. Dhe prandaj, nëse më keni parë në një aktivitet fizik kështu, me një performancë fizike, është normale se vetëm kështu mund të bëhet. Si po ecën bashkëpunimi me të gjithë trupën e temi? Unë mendoj që trupa ka një angazhim dhe një seriozitet në punë, dhe kjo shikohet kudo, në orkestër, në kor, në teknik, të gjithë janë të mobilizuar për të bërë një shfaqje të bukur. I kemi të gjitha në dorë për të bërë një shfaqje të bukur, do punë, do seriozitet dhe do frymëzim për të arritur përpara publikut, jo të lodhur, po të kënaqur për një shfaqje të bukur. Duke qenë që keni performuar në skenat më të mëdha botërore, keni pasur mundësi bashkëpunimi me emra mjaft të njohur dhe me stafe të përgatitur le të themi për shfaqje të mëdha. Si po duket teatri i operas dhe baletit në këtë aktivitet të kësaj radhe? Është i përgatitur? Të gjithë janë të përgatitur, kjo nuk diskutohet. Tu mungon teknika, pasi është një skenë artizanale dhe nuk jep mundësi njerëzve që të kenë teknikisht ta kenë në dorë dhe të kenë mundësira për të arritur në ndrimin e skenave, në një ndriçim i cili me këto kushte që teatri disponon, po do të thoja, ajo që nuk mungon këtu në teatrin e operës dhe baletit është shpirti i të gjithë artistëve, krijuesve, bashkëpunëtorëve për të bërë një spektakël të bukur. Dhe nganjëherë ajo teknika nuk është pararoj, po është ai shpirti i mirë dhe dëshira për të bërë një spektakël të bukur. Prandaj unë këtë vlerësoj shumë dhe jam shumë e prekur nga kjo pritje. Si ju duket, sa e thjesht apo e vështirë është ti jesh një artist në vendin tonë? Sa vlerësohet arti? Të jesh një artist, artisti nuk ka kufi. Një artist sot që është në Shqipëri mund të performoj dhe jashtë Shqipërisë. Do thoj ajo që mungon këtu është financimi dhe një lloj vëmendje më e tepër. Vëmendje, po të ishte vëmendja dhe dashuria për artin. Nëse ne do kishim një dëshirë, një vëmendje
për të pasur një teatr të kombëtar të operës dhe baletit, pararoj një teatr i cili ne duhet të nderohemi me këtë teatr, kushdo që vjen, dhe vetë ne, dhe breziri, gjithkush ka nevojë të shkojë në teatrin e operës dhe baletit, të frymëzohet, të nxjerrë mësime, dhe do dëshiroja që të kishte një vëmendje, për artin në Shqipëri. Se nuk është vetëm teatri operës, ne kemi plot institucione të cilat janë institucione pararoj dhe duhet të jenë të tilla dhe financiarisht. Duke qënë që ju jeni një artiste me fan botërore dhe ka emra në të vëndit tonë që janë artiste me fan botërore, mendoni se është paka shumë kusht në thojnë sa që duhet jesh pa tjetër me fan botërore që të vlerësohesh aq në vëndin tonë, si që pëndodh me ju në fakt dhe artistët tanë, jo se janë të lëmë pas dore, po ndoshta nuk kanë atë vëmëndjen apo kujdesin e duhur. Pak të në kështu duket. Kjo në fakt ndodh në gjithë botën, çdo artist kur vlerësohet jashtë vendit, nuk po flasim vetëm për arsye shqiptar. Kjo ka ndodhur me Luciano Pavarotin, nëse keni dëgjuar, nuk ishte i vlerësuar kur ishte i ri, ishte pa emër në Itali, po duhet bënte një shfaqje me John Sutherland në Londër që të lançohej dhe pastaj të vlerësohej edhe në vendin e vet. Prandaj kjo është një gjë që njihet, është gjithmonë është një shprehje popullore në fshatin e vet, do të thënë nuk është vlerësuar ashtu siç mund të vlerësohet jashtë. Por artistët shqiptar sot mendoj që janë të lirë, të paktën janë të lirë si individ dhe nuk ka kufi arti, nuk ka kufi me guxim, me dëshirë për të bërë diçka, mund të performojnë dhe jashtë dhe të sjellin edhe këtë eksperiencë duke ne. Pritshmërit për premierën? Gana ime, unë kam sigurisht deri minutën e fundit dua ta kuroj shfaqjen që të jetë të arrim në një lloj perfeksioni, që nuk është perfeksion abstrakt, po është perfeksion që kërkon një profesionalizëm dhe mendoj që ky teatr e ka këtë potencial për të dhënë një profesionalizëm të lartë. Në fakt diçka të tillë vura edhe në prova, ishit mjaft kuruese ndaj detajeve, ndaj çdo personazhi, ndaj çdo artisti. Dëshironi perfeksionin? Jo, dëshiroj që ngjarja të lexohet nga publiku, sidomos kjo ngjarje, e cila është një ngjarje shumë konkrete, dhe mos të jemi në skenë për të mbushur skenën, po të jemi të gjithë, çdo njeri nga ne të ketë rolin e vet dhe të ndjehet që është një personazh i jetës ashtu siç e kërkon edhe veprimi skenik edhe kjo ngjarje që ne po tregojmë. Mund ta zbuloj diçka rreth projekteve të reja? Mendoj që le të ngelemi në këtë shfaqje, në këtë sukses. Projekte e reja janë gjithmonë, por ne jemi të koncentruar këtë javë për shfaqjen tonë dhe i ftoj gjithartë të dashit të jenë pjesë e publikut tonë për operën Paliaçi. Një falenderoj shumë. Faleminderit ju.